Jemi mbledhur këtu sot për të shënuar muajin e luftës kundër kancerit të gjirit. Muaji tetor është zgjedhur si muaji i luftës kundër kancerit të gjirit, një sëmundje e rëndë e cila prek çdo të tetën grua në botë. Kjo tregon edhe seriozitetin që duhet të marrim ne si shoqëri, jo vetëm në shërimin e saj, por edhe kryesisht duhet të merremi për parandalimin e saj, sepse mos të harrojmë se zbulimi i hershëm shpëton edhe jetë. Prandaj ju zonja të nderuara, të shërbej ky marsh jo vetëm si një mbështetje për gratë të cilat janë prekur nga kjo sëmundje, por të shërbej edhe si vetëdijsim për ju, për ne që t'i kushtojmë më shumë më rëndësi shëndetit tonë, të bëjmë kontrollat e rregullta, të bëjmë ultrazërin, mamografin, sepse mos të harrojmë se zbulimi i hershëm çon 100% në shërim mbas studimeve të fundit. Mund të them se fushat e tillëve disuese është organizuar për herë të parë në komunën tonë, andaj të fillojmë të punojmë me seriozitet në këtë drejtim dhe në këtë mënyrë t'i mundim sëmundjet dhe ta duam jetën. Ju faleminderit. Ja kaloj fjalën zonjushës Kaltrina Sulejmani. Përshëndetje zonja të nderuara, përshëndetje kryetari i komunës dhe faleminderit që e keni nderuar sot gjinin tonë, duke i kontribuar këtij organizimi me pjesëmarrjen tuaj dhe me angazhimin në këtë drejtim. Unë jam jashtëzakonisht e kënaqur sot që e kam marrë rrëdhon si obligim, sepse jam femën, që në kuadrin e drejtorisë për kulturën dhe sport ta jap të paktën një kontribut aq sa ka mundësi, së bashku me grupin e grave asamblejisë të komunës së Vitis dhe me OJC Legjendën. Dhe ne së bashku është një lajm shumë i mirë që e kemi gjetë një mbështetje, kemi insistuar për një mbështetje që 15 gra nga komuna jonë të shkojnë dhe të eksaminohen falas në klinikën speciale në Prishtinë që quhet Fatih. Unë ftesa do t'ja dorëzoj doktoreshës Gjyl, jo të gjithë njeni doktoreshën Gjyl, prandaj nuk dua të zgjatem më shumë, është jashtëzakonisht e rëndësishme që këto gra të lajmërohen me kohë dhe të shkojnë t'i marrin ftesat për të shkuar me u eksaminu në klinikën Fatih. Unë dua të jap një porosi. Eksamino, vepro, shpëto. Kanceri i gjirit nuk është një sëmundje që meriton neglizhim. Prandaj ne duhet të shkojmë edhe atëherë kur mendojmë që jemi të rrezikuar që të bëjmë kontrolla apo ekzaminime për të siguruar që jemi në rregull. Faleminderit shumë. Ju falenderit të nderuara gra, në kërkesë të drejtorisë për kulturë, rini dhe sport, në kërkesë të grupit të grave asamblejiste si dhe OJC Legjenda në Viti, në mbështetje të grup të spitalit special Fati Im, i cili ka marrë përsipër që t'i bëj disa ekzaminime falas, si bie fjala mamografin, dhe përsipër kemi marrën 15 ftesa për të shpërndar. Ato ftesa do të gjenden te qendra kryesore mjekësisë familjare, në ordinancën ku unë veç punoj. Të hanën edhe të martën do të lajmërohen emrat e atyre grave me dokumentacionin në fjalë që posedojnë dhe do të marrin ftesat për t'ju përgjigjur ekzaminimeve në atë spital Fati Im në Prishtinë. Ato janë falas. Ju falenderit. Atëherë ja japim fjalën. Ju falenderit. Ja japim fjalën përgjegjëses OJC-s Abide Osmani. Faleminderit doktoresh. Në emër të legjendës dhe në emër të stafit organizues, na vjen mirë që kësaj herë jemi bërë së bashku si institucionet komunale ashtu edhe grupi grave dhe shoqëria civile për një organizim të tillë, me që sëmundja e kancerit është bërë një sëmundje e përditshme. Andaj na nevojitet një sensibilizim më i madh dhe nuk do të thotë se kjo do të jetë hera e fundit apo dita e fundit, mirë po ne do të mendojmë edhe për variante të tjera se si do të dalim nga kjo situatë në parandalimin e kësaj sëmundje aq të rrezikshme. Faleminderit, unë fjalën do t'ja kaloj kryesuesës së grupit të grave zonjës Mirlinda Sadiku. Faleminderit. I përshëndes të gjithë të pranishmit. Është një fjalë e cila thotë që bashkimi bën fuqinë.
Për krajen që e gjetëm për kryetarit, për institucioneve komunale, sidomos për drejtorisë kulturës, rinisë dhe sportit, ne si grup i grave i bashkum të gjitha forcat dhe bënëm një fushat vetëdijsuese. Të bësh një fushat vetëdijsuese vetëm një muaj nuk është pak, është shumë pak. Duhet të vënë edhe 11 muaj tjerë. Prandaj mesazhi ynë shpresojmë që do të shkojë shumë më larg se sa në viti. Të nderuara zonja dhe zotrin, shumë të respektuar ju të pranishëm. Ju falenderoj sinqerisht që ju keni bashkangjitur këtij marshi, sidomos kryetarin e komunës, si dhe gjitha institucionet tjera. Prandaj t'i bashkohemi këtij marshi dhe ta dërgojmë një mesazh dhe po ashtu të bëjmë një marsh përreth parkut këtu. Po ashtu, mesazhi i këtij marshi është: ekzamino, vepro, shpejto. Grupi i grave, e sidomos doktoresha Vjoca Kadolli dhe doktoresha Gjisime Qamili kanë dhënë një kontribut duke mbajtur ligjërata, sidomos duhet cekur ligjërata e cila është mbajtur në fshatin Lubisht, ku qëllimi i saj ka qenë të vetëdijsohen gratë, se më të vërtet kjo është një smundje e cila e prek çdo të tetën grua. Ju faleminderit edhe një herë që na keni bashkangjitur në këtë marsh. Mos dashte me të pengu.